Ndërkohë që SBA BE po kërkojnë gjurmim, hetim, bllokim dhe konfiskim të pasurive e llogarive me burim veprimtarit kriminale, trafikantët, kontrabandistët dhe pastruesit e parave vazhdojnë të ndërtojnë kulla pa asnjë kontroll dhe po i tjetërsojnë në pronësi zinxhir me shitje e rishitje në themele karabina. Këtë po bëjnë me kullën 100 metër të lartë Ekspozita Building te ishte Ekspozita Shqipëria sot. Ortakët në truallë e investim të saj, Ervin Mata i kokainës, i njohur si mik i kryeministrit Edi Rama dhe Arjan Tartari, burri i deputetes së Sali Berishës Albana Vokshe. Nga frika e sekuestrimit prej SPAK ende pa përfunduar, pa u kualiduar teknikisht dhe pa marrjen e lejes së shfrytëzimit, kulla trafikanti Ervin Mata dhe Arjan Tartari, koncesionari i puseve të naftës, i tet heceve dhe kontrabandisti i hidrokarbureve, kanë nxjerrë në shitje të përshpejtuar apartamente, suita, njësi tregtare, zyra, garazhe, madje edhe tarracën e poste parkimi mbi toksore rrotull kullës. Ndërkohë që deputetja blu Albana Vokshi e Foltores akuzon kryeministrin Mavi Edi Rama e kryebashkiakun Erion Veliaj për dhënie leje ndërtimi kullash trafikantëve, burri i saj kontrabandist Arjan Tartari dhe trafikanti Ervin Mata para 4 vitesh kanë marrë leje për kullën Ekspozita Building. Kur Babloku u dha lejen e ndërtimit më 4 nëntor 2019, nuk u kërkoi deklarimin e burimit financiar të ndërtimit të kësaj kulle 100 metër të lartë me sipërfaqe mjedisesh 67.366 metër katror, por burimet e trafikantit Ervin Mata dihen, ndërsa burimet financiare të Arjan Tartarit duhet t'i deklaroj gruaja e tij deputete Albana Vokshi. Saksojmë se truallin u adhuroi e u ashiti për 5 lek gencruli. Lulishtën 1100 metër katror e grabitën me letra false me miratim të Lalierit. Lejen e ndërtimit u dha Edi Rama me dosje penale false duke shpërfillur ligjin antimafia. Pavarësisht ngjyrave blu e mavi, ata u bën bashkëpronar të truallit e ishte Ekspozita Shqipëria sot. Gjatë pushtetit të Sali Berishës kryeministër dhe Edi Ramës kryetari Bashkisë Tiranë, kohë kur Albana Vokshi ishte drejtoresh fondesh në kryeministri, ndërsa motra Mimoza Vokshi ishte drejtoreshe privatizimeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.